Porosito shtëna, pa, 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 porosit. E, po gëzuar pashkët, o, gëzuar pashkët. Gëzuar pashkët ortodokse të gjithë shqiptarve. Dhe, me që sot është e djel, është pushim, themi ta bëjmë dhe nesër pushime që janë pashkët, apo jo? Si që bëjmë të hënën e shkuar. Si që do ta bëjmë edhe pas nesër, si që do ta bëjmë edhe të shtunën, edhe të djelën. Edhe, po bëni qik, po, po bëni qik pushim ka pushimet, ose u lodhëm duke për pushim, o qa bëhet që odla. Hapa, hapa kalendarin, shikojnë telefon të gjitha datët qënuara me të kuqe. E kuqe, pushim, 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 pushim. E po thash, ky është semafori i Shqipërisë, thash, që rrin gjithmonë i kuq, thash, se nuk duan njerëzit punojnë. Po ne të shkretët që punojmë edhe në semafor të kuq, kush e di çfarë thonë? Punon në semafor të kuq ai. Po të kishim edhe fatin, thuaj se nami na doli që na doli, ore. Ore njerëz, punoni ore se 140 vende janë në parlament për të papunët. Ne duhet punojmë. 2.900.000 të tjerë apo jo valla. Po normal ona duhet punojmë, ne gjejm, ne edhe kur nuk kemi ndonjë datë shënuar këtu me të kuqe, gjejm alibi. Do vete, oh, po ndëm çik barku, do vete çik te farmacia me leje e një të vajtur në stadium shikon ndeshjen Tirana Partizan. Një herë na vdes gjyshja që e kemi vdekur ja 15 herë. Një herë na bie gjyshi nga paralelet. Një herë pashka katolike, pastaj pashka ortodokse, pastaj Fitr Bajrami, pastaj Novruzi, pastaj Kurban Bajrami, edhe pas gjithë këtyre i dëgjon shqiptarët thon, jam ateist un. Po mirë që je ateist, po pse je ateist? Se ka dalë në modë, është në modë jesh ateist. Ore njerëz, moda ikën edhe vjen. Identiteti mbetet, ore, kur do e kuptoni, ore. Edhe, me që ishim tek besimi, ju them dhe një porosi tjetër shumë të rëndësishme njerëzve. Besoni, ore, besoni ndash në Zotë, ndash në univers, ku të doni ju, po besoni. Besoni tek vetja juaj, besoni tek ëndra tuaja, sepse ne jemi aq të mëdhenj sa ëndra tona, apo jo? Po, bëni edhe ndonjë punë ore, jo të rini kështu, o do besojnë çik tashi. O sa po mbesohet sot? Mu beso ka sot. Po i kopuro, jo do besoj sot. Po jo kështu, ama se s'bëhet kështu, nuk se kur vjen puna te ekonomia pastaj, ha, aty të dhëm çepi aty pastaj. Ha, do lek pastaj. E po e kemi gjetur zgjidhje dhe aty. Ikin të gjithë emigrim se andej punojmë se s'na vjen turp thon. Gur i rënd në vend të vet ore. Mos e braktisni këtë vend. Po normal, mos e braktisni. Po e braktisni, duhet të po e braktis. Ne këtë vend na kanë munduar të na përçajnë. Na kanë ndarë coptuar me keqdashje. Na kanë kërkuar të na zhdukin e nuk ja zhdukën, nuk na zhdukën dot sepse mbi zotroi gjuha jon e bukur. Por ama e dikush po e zhduk. Po e zhdukin këta tipat që ndjekin modë. E diç më tha një studente atje. Më tha, "O profesor," tha, "ti mua më pëlqen shumë because you are like super cool, you know," tha. E di tha që je pak self-centered, but I like you. Ishte studente, qarë gjuhë e shkjoj, tha shumë, shqip, tha. Jesi, tha shumë, nga jesi me jë. Ure, qa për një shorë, mos flisë një anglisht, flisë një vetëm shqip, edhe sot. Edhe sot që... Ja, edhe sot që s'dua të mërzit e shahun, u mërzita, qa e ta njëri qullë, në një kutori, o, tha. Do e një fare,